është një moment i mirë. Jam e fat këtu gjatë këtyre viteve të fundit, vërtit kam pas shumë fat në rolet të cilat më janë ofruar të realizoj në teatr. Edhe me punë, me përkushtim të madh, ashtu qysh provoj të realizoj secilën punë timën. Knatësi kur shpërblehet puna natyrisht, por nuk janë shpimet asnjëherë ajo shtysa kryesore cila më bën që të punoj. Është prafërsisht sikur se profesionet tjera, ku ti e nis një rrugëtim, sigurisht të gjatë, po asnjëherë duke mos e imaginuar rrugën se si do të përfundoj. Po, jam e fat që jam shpërblu, ma dje këtë herë për herë të dytë, edhe them të drejten, është një befasi shumë e madhe, sepse konsideroj që nuk janë çmimet që ti ndërton karrierë duke marrë çmimin e një.